Bizneseve jau ka rrit koston e prodhimit, rritja e çmimit të derivateve të naftës është rritje kostos operative për çdo biznes, rritje kostos operative që reflektohet në prodhim ose në shërbim që ofrojnë kompanitë tona. Pa dyshim që mos ndërmarrja asnjë mase për ta mundësu, për ta lehtësu, sidomos disa sektorë që janë më strategjik dhe më të ndjeshëm, siç është sektori i bujqësisë, sektori i prodhimit, sektori i transportit rrugor, sektori i transportit të udhëtarëve, qoftë të brendshëm, qoftë të jashtëm, e kështu me radhë, pa dyshim që ka ndiku negativisht dhe nuk i ka bo konkurrent kundrejt prodhimeve të huaja që po importohen në vendin tonë. Dhe ne jemi dëshmitar me po që produktet tona kohëve të fundit janë më të shtrejta se sa produktet që importohen, sidomos prej atyre vendeve që i subvencionojnë apo që kanë ndërmarrë veprime të politikave fiskale për të ndikuar në uljen e çmimit prodhues të atij produktit në tregun jo vetëm të brendshëm të atyre shteteve, po edhe për eksport në vendet e tjera. Kështu që ne me kohë kemi kërku, kemi ofru studim, kemi dorëzu dokumente të shkrume të qeveria për të ndihmu që të merë veprimet politikës fiskale, sidomos të normat tatimës, të akcizës, ose ta reduktoj, ose ta eliminoj për një kohë caktume, apo edhe të tatimi vlerës së shtuar, për shkak se efekti në buxhetin e shtetit kish me qenë zero. Ja, në qoftë se na ndodh kjo, që do të ketë rritje të më të tjeshme të çmimit të derivateve të naftës dhe nuk ndërmirë ndonjë veprim nga institucionet tona, tani nga qeveria në detyrë, siç po quhet, ka mu të kurrë prodhimi jon, ka me na u rrit importi, edhe do të vazhdojna me krizën tonë, ku shumë punëtorë do të jesin pa punë, për shkak se kur të kurrët prodhimi, duhet t'i lirojsh punëtorët, se nuk i mundësi t'i mbajsh edhe punëtorët. Kështu që do të ishte e dhimbshme, për shembull shihni tani nuk morëm ndonjë veprim për ta ndihmuar sektorin e bujqësisë dhe tani po shohim që sa u rrit importi i produkteve bujqësore prej jashtit për shkak se nuk u ndërmor një veprim kur ishte koha që të ndihmohen ato prodhime bujqësore. Nuk mundesh ti patatën ose domatën me kultivu në muajin shtator ose tetor, ajo ka muajin prill, maj, kohën e caktuar. Dhe duhet në atë periudhë kohore me ndërhy si institucione. Po, edhe me të madhe, ka mungesë të fuqisë punëtore, kjo i ka shty bizneset që të investojnë më shumë në makineri, është investim shtesë, mirë po i domosdoshëm për me pa në afatmesëm dhe në afat gjatë që sa do pak me zbut këtë mungesën e fuqisë punëtore. Në krahun tjetër jemi duke punu ne si odë ekonomike me gjithë donatorët, me qeverinë e Luksemburgut, me LuxDevin, me qeverinë gjermane përmes GIZ-it, me qeverinë zvicerane përmes Swisscontactit, që ta zhvillojmë sa më shumë mësimin dual në mënyrë që ta zbusim këtë mungesën e fuqisë punëtore.